Si përmushi objektivat e ti, po duke përkujtu të ishë ndjerë një vëllin karroca. Falenderimi veçon për ekipin universitetit i cili është e kodet ahere i cili nërë pjesë në këtë turne. Kurtimisht, po filloj me së ndodhe një dytre certifikata për cilët kërë mëllu për aktivitet. Certifikata por, i jepet Zotit Luigino Mileta, i cili është një nga mbështetësit kërësor për marrëvajtjen e këtij. Falemderit për festivalin, ju falemderit shumë për lojën që keni bërë edhe shpresojmë që ta vazhdoni me përkushtim. Certifikata dytë jepet për portierin më të mirë i cili është përzgjedhur për aktivitet. Dhe kjo i shkon portierit të ekipit të Vllaznisë, Jorni Egerci. Vajzdojmë me një certifikat tjetër, e cilën një kanë dediku grupi i pjesëmarrësve,
si lojtari më i mirë i aktivitetit. Kena mendu, kuptohet, pas B, vlerët e të gjithë të dy ekipeve dhe lojtarëve të dy ekipeve, pas si është kena mendu që të kush i mendu me që spikati pak më tjerë, bëjtë fjallë për lojtari në klubit për në bodhë Vlaznia i në drejtë Ramushë. Pjesa po afrohen edhe pjesa kryesore e ceremonisë aktivitetit, ndamja e kupave për dy ekipet fitues. Vazdojmë me ekipin e vendit dytë, i cili shkon Universitetit të Shkodrës Lewis Gjergj. Urime, takzoni, edhe sukses. Bis, mos vik po bo. Tani kena fituesin e vendit parë, këtoj kapiteni e ekipit të klubit të futbollit Vlaznia, Zeta Zonesa. Kaj, emër të gjithë familjarëve dhe në emër të personal dhe të klubit të mbullin Vlaznia, pra të gjithë bashkëorganizatorëve të turneut, ju falenderojmë dhe urojmë suksese në vazhdim. Falenderoj. Falenderoj.